Surja El Maide, Medinase, 120 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. O besimtarë, plotësoni detyrimet. Ju është lejuar ngrënia e kafshëve, përveç atyre që do t'ju njoftohen. Derisa të gjendeni në ihram gjatë haxhit, nuk ju lejohet gjuetia. Vërtet Allahu vendos çfarë të dëshirojë. O besimtarë, mos e cënoni shenjtërinë e simboleve të Allahut, as të muajve të mëdhenj, as të kurbanit të Qabes, as të kurbanëve të shënuar me gjerdan, as mos i pengoni ata që janë nisur të vizitojnë shtëpinë e shenjtë, duke kërkuar mirësinë dhe kënaqësinë e Zotit të vet. Pas heqjes së ihramit, gjuani dhe të mos ju nxisë urrejtja ndaj disa njerëzve që ju penguan të vizitoni Qaben. Pra, kurrsesi të mos ju nxisë që t'i sulmoni. Ndihmojeni njëri-tjetrin në punë të mira dhe në të ruajturit nga të këqijat dhe jo në gjynahe dhe armiqësi. Frikësojuni Allahut, sepse Ai dënon ashpër. Është e ndaluar për ju ngrënia e coftinës, e gjakut, e mishit të derrit, e mishit të kafshës që është therur jo në emër të Allahut, e mishit të kafshës së mbytur lidhur në fyt, e mishit të kafshës që është rrahur dhe ka ngordhur, e mishit të kafshës që është vrarë nga rrëzimi apo nga brirët e kafshëve të tjera, e mishit të asaj që është kafshuar nga egërsirat, përveç atyre që i therni ju para se të ngordhin. Gjithashtu, është e ndaluar për ju edhe ngrënia e mishit të kafshëve që janë therur për nder të idhujve apo për të kërkuar fatin në fall. Të gjitha këto që u përmendën janë gjynah. Sot dëshpërohen ata që nuk besojnë dhe kanë humbur çdo shpresë, që t'ju largojnë prej fesë suaj. Mos u frikësoni prej atyre, por kini frikë prej meje. Sot jua përsosa fenë tuaj, e plotësova dhuntinë time ndaj jush dhe zgjodha që Islami të jetë feja juaj. Por kushdo që është i shtrënguar nga uria dhe ha çfarë është e ndaluar, pa pasur qëllim të bëjë gjynah, do ta shohë se Allahu është falës e mëshirëplotë. Të pyesin ty ç'është e lejueshme që të hanë, thuaju o Muhammed. Ju lejohet juve çdo gjë që është e dëlirë dhe atë që jua gjuajnë shtazët që i keni stërvitur e i përdorni në gjueti, ashtu siç ju ka mësuar Allahu. Pra, hani atë që jua sjellin, e përmendni emrin e Allahut. Frikësojuni Allahut, Allahu është i shpejtë në llogari. Sot ju janë lejuar gjërat e mira e të pastra. Ju janë lejuar edhe ushqimet e ithtarëve të librit. Po ashtu edhe ushqimet tuaja janë të lejuara për ata. Të lejuara për ju janë femrat e ndershme besimtare dhe femrat e ndershme të atyre që u është dhënë libri para jush, Nëse ju u jepni pajën e kurorëzimit duke u martuar me ato, e jo duke bërë kurvëri, as duke i marrë për dashnore. Kushdo që mohon besimin, veprat e tij do të zhvlerësohen dhe në jetën tjetër ai do të jetë i dështuar. O besimtarë, kur doni të falni namaz, lani fytyrën dhe duart deri në bërryla. Kurse kokën fshijeni me dorë të lagët. Lani edhe këmbët deri në nyje. Nëse jeni të papastër, si pasojë e marrëdhënieve bashkëshortore apo e derdhjes së farës, pastrohuni duke u larë krejtësisht. Por, në qoftë se jeni të sëmurë që mund t'ju dëmtojë uji ose gjendeni në udhëtim, ose ndonjëri nga ju vjen pas kryerjes së nevojës natyrore, ose nëse keni pasur marrëdhënie me bashkëshortet e nuk gjeni ujë, atëherë gjeni dhe të pastër dhe fshini fytyrat e duart me të. Allahu nuk dëshiron t'ju krijojë ndonjë vështirësi, por dëshiron t'ju pastrojë dhe t'i plotësojë dhuntitë e tij ndaj jush, që të jeni falënderues. Kujtoni dhuntinë e Allahut dhe besëlidhjen me të cilën ju ka vënë detyrimet kur thatë, dëgjuam dhe u bindëm, frikësojuni Allahut. Vërtet, Allahu di ç'keni në zemrat tuaja. O besimtarë, bëhuni të qëndrueshëm në urdhërat e Allahut dhe bëhuni dëshmues me drejtësi. Le të mos ju nxisë urrejtja ndaj njerëzve për të bërë padrejtësi. Bëhuni të drejtë, se kjo është më afër devotshmërisë dhe frikësojuni Allahut. Pa dyshim Allahu është i dijshëm për çdo gjë që punoni ju. Allahu u ka premtuar falje të gjynaheve dhe shpërblim të madh atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Sa për ata që nuk besojnë dhe mohojnë shpalljet tona, ata do të jenë banorë të zjarrit. O besimtarë, kujtoni mirësinë që ju dha Allahu ditën kur ai pengoi duart e një grupi njerëzish që i kishin zgjatur ato për t'ju dëmtuar ju. Frikësojuni Allahut. Besimtarët le të mbështeten vetëm tek Allahu. Me të vërtetë, Allahu mori besëlidhjen e bijve të Izraelit dhe nga mesi i tyre caktoi 12 mbikëqyrës dhe u tha: Unë jam me ju. Në qoftë se do të kryeni namazin, do të jepni zeqatin, do të besoni të dërguarit e mi, do t'i ndihmoni ata dhe do t'i jepni vullnetarisht hua Allahut, Atëherë, patjetër që unë do t'jua shlyej gjynahet dhe do t'ju shpie në kopshte nëpër të cilat rrjedhin lumenj. Por, kushdo nga ju që mohon pas kësaj, me të vërtetë e ka humbur rrugën e drejtë. Për shkak se ata e thyen besëlidhjen e tyre, ne i mallkuam ata dhe ua bëmë zemrat të ashpra. Ata i kanë shtrembëruar fjalët e shkrimeve të shenjta dhe kanë harruar një pjesë të mirë nga ato këshilla. Ti, Muhammed, përherë do ta vëresh tradhëtinë e tyre, përveç një pakice të tyre. Pra, falua fajet dhe mos i qorto, se Allahu i do bamirësit. Ne kemi marrë besëlidhje edhe prej atyre që thanë jemi të krishterë, por edhe ata kanë harruar një pjesë të mirë nga ato që janë këshilluar. Prandaj, ua shtiem armiqësinë dhe urrejtjen midis tyre deri në ditën e Kiametit. Allahu do t'i lajmërojë ata për veprat që kanë bërë. O ithtarët e librit, juve ju erdhi i dërguari ynë, i cili ju shpjegon gjëra nga ato që i keni fshehur ju prej librave, Teuratit dhe Ungjillit, dhe ju fal shumë. Juve ju erdhi prej Allahut dritë, i dërguari dhe libër i qartë, Kurani, me të cilin Allahu i drejton ata që ndjekin pëlqimin e tij në rrugën e shpëtimit, i nxjerr nga errësira në dritë me lejen dhe vullnetin e vet dhe i shpie në rrugën e drejtë. Pa dyshim, janë jobesimtarë ata që thonë, Allahu është Mesihu i biri i Merjemes. Thuaj, kush mund ta pengojë Allahun nëse ai dëshiron ta zhdukë Mesihun, të birin e Merjemes dhe nënën e tij, si dhe gjithçka që gjendet në tokë? Vetëm Allahut i takon sundimi i qiejve, tokës dhe i çdo gjëje që gjendet midis tyre. Ai krijon çfarë të dojë dhe është i plotfuqishëm për çdo gjë. Hebrenjtë dhe të krishterët thonë: Ne jemi bijtë e Allahut dhe të dashurit e tij. Thuaj, atëherë,. Përse ai ju dënon për shkak të gjynaheve tuaja? Jo. Ju jeni njerëz nga ata që ai ka krijuar. Ai fal kë të dojë dhe dënon kë të dojë. Vetëm Allahut i përket sundimi i qiejve, i tokës dhe i çdo gjëje që gjendet midis tyre. Dhe vetëm tek ai kthehen të gjithë. O ithtarë të librit, ju ka ardhur i dërguari ynë, që jua qartëson gjërat pas ndërprerjes së vargut të të dërguarve, për të mos thënë ju kur të dënoheni se nuk na ka ardhur asnjë që sjell lajme të mira e as ndonjë paralajmërues. Ja, ju erdhi ai që sjell lajme të mira dhe paralajmërime. Allahu është i plotfuqishëm për çdo gjë. Kujto kur Musai i tha popullit të vet: O populli im, kujtoni mirësinë e Allahut ndaj jush, kur prej jush bëri profetë, bëri sundimtarë dhe ju dha atë që nuk ia kishte dhënë asnjë populli para jush. O populli im, hyni në tokën e shenjtë që Allahu e ka caktuar për ju dhe mos u ktheni prapa, se atëherë do të ktheheni të humbur. Ata thanë, o Musa, në atë tokë gjendet një popull i fortë dhe ne nuk do të hyjmë pa dalë ata, e nëse ata dalin, ne atëherë me siguri do të hyjmë në të. Dy burra, nga ata që i frikësoheshin Allahut dhe që ai i kishte pajisur me mirësi, thanë, hyni në portën e qytetit, kur të kaloni nëpër të, me siguri do të jeni fitues. Në qoftë se jeni besimtarë, atëherë, mbështetuni tek Allahu. Ata thanë, o Musa, kurrsesi nuk do të hyjmë atje, derisa aty të gjenden ata. Kështu që shko ti dhe Zoti yt e luftoni, se ne do të rrimë këtu. Musai tha, O Zoti im, unë nuk kam fuqi për askënd tjetër veç vetes dhe vëllait. Prandaj, na veço neve prej këtij populli të pabindur. Allahu tha, ajo, toka e shenjtë, u është ndaluar atyre për 40 vjet. Ata do të bredhin të çoroditur nëpër tokë, por ty, mos të të vijë keq për atë popull të pabindur. Lexoju, o Muhamed, saktësisht ngjarjen e dy bijve të Ademit, kur ata bënë nga një kurban, njërit iu pranua, kurse tjetrit jo. Njëri i tha tjetrit, ty, gjithsesi do të të vras. Tjetri tha, Allahu pranon vetëm prej të devotshmit. Nëse ti ngre dorë të më vrasësh mua, unë nuk do ta ngre dorën që të të vras, sepse në të vërtetë, unë i frikësohem Allahut, Zotit të gjithësisë. Unë parapëlqej të marrësh barrën e gjynahut tim dhe të gjynahut tënd, e kështu të bëhesh ndër banorët e zjarrit. Ky është ndëshkimi i keqbërësve. Vetja e tij e nxiti në vrasjen e të vëllait dhe e vrau. Kështu ai u bë nga të humburit. Allahu dërgoi një sorrë që rrëmihte në tokë për t'i treguar se si ta mbulonte kufomën e të vëllait. Kabili tha, mjeri unë, A nuk qenkam i zoti të bëhem si kjo sorrë e ta mbuloj trupin e tim vëllai? E u bë nga të penduarit. Prandaj ne i urdhëruam bijtë e Izraelit se kush vret ndokënd që s'ka vrarë njeri ose që nuk ka bërë çrregullime në tokë, është sikur të ketë vrarë të gjithë njerëzit dhe nëse dikush shpëton një jetë, është sikur të ketë shpëtuar jetën e krejt njerëzve. Të dërguarit tanë u sollën shenja të qarta, por shumë nga ata edhe pas kësaj i kaluan tërë kufijtë me të këqija në tokë. Pa dyshim se ndëshkimi i atyre që luftojnë kundër Allahut dhe të dërguarit të tij dhe që bëjnë shkatërrime në tokë. është të vriten ose të gozhdohen, ose t'u këputen duart dhe këmbët tërthorazi, ose të dëbohen nga vendi. Ky ndëshkim është poshtërim për ata në këtë jetë, ndërsa në jetën tjetër për ata do të ketë dënim shumë të madh. Përjashtim bëjnë ata që pendohen pa i zënë ju. Ta dini se Allahu është falës e mëshirëplotë. O besimtarë, kini frikë Allahun, përpiquni që t'i afroheni atij me vepra të mira dhe luftoni në rrugën e tij për të shpëtuar. Me të vërtetë, sikur të kenë jobesimtarët tërë pasurinë që gjendet në tokë, madje edhe një herë aq e ta sakrifikojnë për të shpëtuar nga dënimi i ditës së Kiametit, nuk do të pranohet prej tyre dhe për ata do të ketë dënim pikëllues. Ata do të dëshirojnë të dalin nga zjarri, por s'do të mund të dalin dot. Ata i pret dënimi i përhershëm. Vjedhësit dhe vjedhëses ua pritni duart, si ndëshkim për atë që kanë bërë dhe si dënim nga ana e Allahut. Allahu është i plotfuqishëm dhe i urtë. Ndërsa atij që pendohet pas të këqijave të tij dhe përmirësohet, Allahu ia pranon pendimin, sepse ai është vërtet falës dhe mëshirëplotë. A nuk e di ti se vetëm Allahut i takon sundimi i qiejve dhe i tokës? Ai dënon kë të dojë dhe fal kë të dojë. Allahu është i plotfuqishëm për çdo gjë. O i dërguari i Allahut, mos u brengos për ata që zhyten shpejt në mosbesim, qofshin nga ata që me gojën e tyre thonë besojmë, ndërkohë që zemrat e tyre nuk besojnë. apo prej hebrejve, të cilët trillimet i dëgjojnë shumë, madje dëgjojnë edhe ata që s'kanë ardhur te ti. Ata i ndryshojnë vendet e fjalëve në tekstet e shenjta dhe thonë: Nëse shpallja ju është dhënë kështu, pranojeni. E nëse nuk ju është dhënë kështu, atëherë ruhuni e mos e pranoni. Kur Allahu dëshiron ta lërë dikë në humbje, ti nuk mund të bësh asgjë për ta penguar atë. Këta janë të asaj dore të cilët Allahu nuk dëshiron t'ua pastrojë zemrat. Për ata, në këtë jetë ka poshtërim, kurse në jetën tjetër ka ndëshkim të rëndë. Ata janë dëgjues të gënjeshtrës dhe e hanë me kënaqësi të madhe atë që është e ndaluar. Nëse vijnë tek ti, gjykoji ata ose shmangu prej tyre. Nëse shmangesh nga ata, nuk mund të të dëmtojnë aspak. E nëse i gjykon, gjykoji me drejtësi. Vërtet, Allahu i do të drejtët. E qysh të drejtohen ata ty për t'i gjykuar, ndërsa e kanë Teuratin, në të cilin është gjykimi i Allahut, e madje edhe pas kësaj shmangen prej teje, sepse ata nuk janë besimtarë. Ne kemi dërguar Teuratin, në të cilin janë udhëzimet dhe drita. Sipas tij profetët që ia kishin dorëzuar veten Allahut, i gjykonin hebrejtë. Por edhe të diturit dhe rabinët kështu vepronin, sepse atyre iu qe besuar mbrojtja e librit të Allahut, për të cilin ata dëshmonin. Prandaj, mos kini frikë nga njerëzit, por kini frikë vetëm prej meje. Dhe mos i ndërroni fjalët e mia, me ndonjë vlerë të vogël. Kushdo që nuk gjykon sipas asaj që ka shpallur Allahu, ai është mohues i vërtetë. Ne u caktuam atyre në Teurat, jeta me jetë, syri me sy, hunda me hundë, veshi me vesh, dhëmbi me dhëmb dhe plaga me plagë të njëjtë me të. Por kushdo që fal shpagimin si lëmoshë, ka bërë një vepër që është shlyerje për gjynahet e veta. Kushdo që nuk gjykon sipas asaj që ka zbritur Allahu, ai është shkelës i vërtetë. Pas atyre profetëve, ne dërguam Isain, të birin e Merjemes, si vërtetues të Teuratit që kishte ardhur para tij, dhe i dhamë atij Ungjillin, në të cilin ka udhëzime dhe dritë, si përmbushje të asaj që ishte shpallur para tij në Teurat, dhe si udhërrëfim e këshillë për ata që i frikësohen Allahut. Le të gjykojnë ithtarët e Ungjillit ashtu siç ka shpallur Allahu në të. Kushdo që nuk gjykon sipas asaj që ka shpallur Allahu, ai është keqbërës i vërtetë. Ne të kemi zbritur ty, o Muhammed, librin me të vërtetën, si përmbushës të shkrimeve të mëparshme dhe mbrojtës të tyre. Prandaj gjykoji ata sipas asaj që të ka zbritur Allahu dhe mos ndiq dëshirat e tyre, duke u shmangur kështu nga e vërteta që të është shpallur. Ne, për secilin nga ju, kemi sjellë një ligj dhe një rrugë të qartë. Sikur të donte Allahu, do t'ju kishte bërë një popull të vetëm, por ai kërkon që t'ju provojë në atë që ju ka dhënë. Andaj, bëni gara për punë të mira. Të gjithë do të ktheheni te Allahu e ai do t'ju lajmërojë për çështjet rreth të cilave kishit kundërshti. Prandaj gjyko sipas asaj që të ka shpallur Allahu e mos ndiq dëshirat e tyre të kota. Ki kujdes që ata të mos të të nxisin të largohesh nga një pjesë e asaj që të ka shpallur Allahu. Nëse ata të kthejnë kurrizin e nuk dëgjojnë gjykimin tënd, atëherë ta dish se Allahu do vetëm që t'i dënojë për disa gjynahe të tyre. Në të vërtetë, shumë njerëz janë të pabindur. A mos kërkojnë ata gjykimin me ligjin e kohës së injorancës, paganizmit paraislamik? E kush është gjykatës më i mirë se Allahu për njerëzit që besojnë bindshëm? O besimtarë, mos i bëni miq e mbrojtës hebrejtë dhe të krishterët. Ata janë mbrojtës të njëri-tjetrit. Kushdo prej jush që i bën ata miq, është me ata. Vërtet, Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë keqbërësit. Ti i sheh ata me zemra të sëmura, se si vrapojnë për t'u lidhur me ata hebrejtë, duke thënë, druajmë se mos po na godet ndonjë fatkeqësi. Mbase Allahu do të sjellë fitore, ose diçka tjetër nga ana e tij, kështu që ata do të pendohen për atë që kanë fshehur në veten e tyre. Atëherë, besimtarët do të thonë, vallë, Këta janë ata që betoheshin solemnisht për Allahun se me të vërtetë ishin me ju? Veprat e tyre do të fshihen dhe ata do të jenë humbësit. O besimtarë, nëse ndokush prej jush braktis besimin e vet, dijeni se Allahu do të sjellë njerëz që i do dhe që e duan, të përulur me besimtarët dhe të ashpër me femohuesit, që luftojnë në rrugën e Allahut dhe nuk i tremben qortimit të asnjë qortuesi. Kjo është mirësia e Allahut, të cilën ai ia jep kujt të dojë. Allahu është bujar i madh dhe i gjithëditur. Miqtë dhe mbrojtësit tuaj janë vetëm Allahu, i dërguari i tij dhe besimtarët që falin namazin dhe japin zeqatin, duke qenë të përulur në adhurim ndaj Allahut. Ata që marrin për mik e mbrojtës Allahun, të dërguarin e tij dhe besimtarët, ta dinë se pa dyshim pala e Allahut do të jetë fituese. O besimtarë, mos i bëni miq ata që fenë tuaj e marrin për tallje dhe lojë, qofshin ata prej atyre që u është dhënë libri para jush, apo prej mohuesve. Frikësojuni Allahut nëse jeni besimtarë. Kur thërrisni për namaz, ata tallen dhe luajnë. Sepse janë njerëz që nuk kuptojnë. Thuaj, o ithtarët e librit, a na urreni për ndonjë arsye tjetër, përveç asaj se besojmë në Allahun dhe në shpalljet që na janë zbritur neve dhe se shumica prej jush janë të pabindur ndaj Allahut? Thuaj, a doni t'ju tregoj kush do të marrë dënimin më të rëndë nga Allahu? Ata që Allahu i ka mallkuar dhe me të cilët është zemëruar, duke i shndërruar në majmunë dhe derra, si dhe ata që adhurojnë djallin. Ata janë në vendin më të mjerueshëm dhe janë më larg rrugës së vërtetë. Kur vijnë te ju, thonë besojmë. Në të vërtetë, ata jobesimtarë hynë e jobesimtarë dolën. Allahu e di mirë çfarë fshehin ata. Ti i sheh shumë nga ata që nxitojnë drejt gjynaheve, armiqësisë dhe ngrënies së fryteve të fitimit të paligjshëm. Njëmend, sa të këqija janë ato vepra. Përse rabinët dhe dijetarët nuk i ndalojnë ata të thonë fjalë të ulëta për Zotin dhe të hanë fitimet e paligjshme? Sa keq veprojnë ata. Hebrenjtë thonë, dora e Allahut është e shtrënguar. Iu lidhshin duart atyre dhe qofshin të mallkuar për atë që thonë. Përkundrazi, të dyja duart e tij janë të hapura. Ai dhuron dhe jep si të dojë. Ajo që të është shpallur ty Muhamed nga Zoti yt, me siguri që shumicës prej tyre do t'ua shtojë mosbindjen dhe mohimin. Ne kemi futur ndërmjet tyre armiqësi dhe urrejtje deri në ditën e Kiametit. Kurdo që ata ndezin zjarrin e luftës, Allahu e shuan atë. Ata përpiqen të shkaktojnë ngatërresa në tokë, por Allahu nuk i do ngatërrestarët. Sikur ithtarët e librit të besonin dhe të ruheshin nga mohimi, ne do t'ua mbulonim veprat e këqija dhe do t'i shpinim në kopshtet e kënaqësisë. Sikur ata t'i përmbaheshin Teuratit e Ungjillit dhe asaj që u është shpallur nga Zoti i tyre, ata do të kënaqeshin me frutet që rriten sipër dhe poshtë tyre. Disa prej tyre janë të matur, por shumë prej tyre bëjnë vepra të këqija. O i dërguar, trego atë që të është shpallur nga Zoti yt. Në qoftë se nuk e bën këtë, atëherë nuk e ke përcjellë mesazhin e tij. Allahu të ruan ty prej njerëzve. Natyrisht që Allahu nuk i udhëzon njerëzit që nuk besojnë. Thuaj o Muhamed, o ithtarët e librit, nuk do të keni asgjë në vijë derisa t'i përmbaheni Teuratit e Ungjillit dhe asaj që ju është shpallur nga Zoti juaj, Kurani. Ajo që të është shpallur ty nga Zoti yt, do t'ua shtojë shumicës së tyre mosbindjen dhe mohimin. Por ti, mos u hidhëro për mohuesit. Ata që besojnë në Kuran, hebrenjtë, të krishterët dhe sabinët, kushdo prej tyre që beson Allahun dhe ditën e fundit, sipas Kuranit, dhe bën vepra të mira, sipas Islamit, nuk do të frikësohet dhe as që do të dëshpërohet. Ne bëmë besëlidhje me bijtë e Izraelit dhe u çuam të dërguar. Por sa herë që u vinte ndonjë i dërguar me porosi që s'ua donte shpirti, ose e mohonin, ose e vrisnin. Ata mendonin se nuk do t'i gjente kurrfarë dënimi, prandaj ngelën të verbër dhe të shurdhët. Pastaj, Allahu ua pranoi pendimin, por përsëri shumë nga ata u bënë të verbër dhe të shurdhër ndaj së vërtetës. Allahu e sheh mirë se çfarë bëjnë ata. Pa dyshim, janë jobesimtarë ata që thonë, Allahu është Mesihu, i biri i Merjemes. Sepse vetë Mesihu ka thënë, o bijtë e Izraelit, adhuroni Allahun që është Zoti im dhe Zoti juaj. Sigurisht atij që adhuron tjetërkënd, përveç Allahut, Allahu do t'ia ndalojë xhenetin dhe strehimi i tij do të jetë zjarri. Për keqbërësit nuk ka ndihmës. Pa dyshim, janë jobesimtarë ata që thonë, Allahu është njëri prej trinisë. Nuk ka veçse një Zot të vetëm të vërtetë. Nëse nuk heqin dorë nga ato që thonë, patjetër që jobesimtarët nga mesi i tyre do t'i godasë një dënim i dhembshëm. Përse ata nuk kthehen me pendesë tek Allahu e t'i kërkojnë falje atij? Allahu është falës dhe mëshirëplotë. Mesihu, i biri i Merjemes, është vetëm një i dërguar. Edhe para tij kanë kaluar të dërguar. Nëna e tij, përherë ka qenë e drejtë. Që të dy, hanin ushqim. Shiko si ua shpjegojmë atyre shpalljet tona dhe shih si largohen nga e vërteta. Thuaju, o Muhamed, si mundet vallë që ju adhuroni në vend të Allahut atë që nuk është në gjendje t'ju sjellë as dëm e as dobi, ndërkohë që Allahu dëgjon dhe di çdo gjë. Thuaj, o ithtarët e librit, mos i shkelni kufijtë e së vërtetës në besimin tuaj dhe mos ndiqni dëshirat e një populli që gaboi më parë. Nxori prej udhës së drejtë shumë njerëz dhe vetë u shmang nga udha e drejtë. Ata izraelitë që ishin mohues, u mallkuan me gjuhën e Dautit dhe të Isait, të birit të Merjemes, për shkak se kundërshtonin, shkelnin çdo kufi dhe nuk e ndalonin njëri-tjetrin të bënin vepra të këqija. E sa të shëmtuara ishin veprat që bënin ata. Ti e sheh se shumë prej tyre miqësohen me jobesimtarët. Me të vërtetë, e keqe është ajo që i përgatisin ata vetes, që Allahu të zemërohet me ta dhe të mbesin në dënim përjetësisht. Sikur ata t'i besonin Allahut, të dërguarit dhe asaj që i është shpallur atij, nuk do t'i merrnin jobesimtarët për miq, por shumica prej tyre janë të pabindur. Me siguri do të vëresh se armiqtë më të ashpër të besimtarëve janë hebrenjtë dhe idhujtarët dhe se miqtë më të afërt të tyre janë ata që thonë ne jemi të krishterë. Kjo, për shkak se ndër ta ka priftërinj të dhënë mbas dijes e murgj të përkushtuar ndaj adhurimit dhe se ata nuk janë kryelartë ndaj së vërtetës. Kur dëgjojnë për atë, Kuranin, që i është zbritur të dërguarit, i sheh se si u rrjedhin lotët nga sytë, për shkak të së vërtetës që kuptuan. Ata thonë, o Zoti ynë, ne besojmë. Prandaj, na llogarit ndër dëshmitarët e tu. E përse të mos besojmë Allahun dhe të vërtetën që na ka ardhur, kur shpresojmë se edhe neve, Zoti ynë, do të na çojë me njerëzit e mirë. Për fjalët e tyre, Allahu do t'i shpërblejë me kopshte nëpër të cilat rrjedhin lumenj dhe ku ata do të qëndrojnë përgjithmonë. Ky është shpërblimi i punëmirëve. Ndërsa ata që mohuan dhe i përgënjeshtruan shpalljet tona, do të jenë banorë të zjarrit. O besimtarë, mos ia ndaloni vetes gjërat e mira, të cilat Allahu jua ka lejuar dhe mos e kaloni kufirin. Vërtet Allahu nuk i do ata që e kapërcejnë kufirin. Hani nga ato gjëra të lejuara e të mira që ju ka dhënë Allahu. Frikësojuni Allahut, të cilit ju i keni besuar. Allahu nuk ju ndëshkon për betimin që e bëni pa qëllim, por ju ndëshkon për betimin e bërë me qëllim. Larja e gjynahut për thyerjen e betimit është ushqyerja e 10 të varfërve me mesataren e ushqimit të familjes suaj ose t'i vishni ata, ose të lironi një skllav. Ai që nuk gjen mundësi për këto, le të agjërojë tri ditë. Kjo është shlyerja për thyerjen e betimeve tuaja nëse betoheni. Mbani betimet tuaja. Kështu jua shpjegon Allahu fjalët dhe ligjet e veta, që të jeni mirënjohës. O besimtarë, me të vërtetë, pijet alkoolike, bixhozi, idhujt dhe shigjetat e fallit janë vepra të ndyta nga punët e djallit. Prandaj, largohuni nga këto, me qëllim që të shpëtoni. Vërtet, djalli me pije alkoolike dhe me bixhoz kërkon që të fusë midis jush armiqësi e urrejtje dhe t'ju shmangë nga të kujtuarit e Allahut dhe kryerja e namazit. Prandaj, a po hiqni dorë? Bindjuni Allahut dhe bindjuni të dërguarit. Kujdes, nëse nuk ia vini veshin, ta dini se i dërguari ka për detyrë vetëm të përçojë shpalljen e qartë. Nuk ka gjynah për ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, për atë që kanë ngrënë, për sa kohë që ata ruhen nga të ndaluarat, besojnë dhe bëjnë vepra të mira, e sërish ruhen dhe besojnë, e vazhdimisht ruhen dhe bëjnë vepra të mira. Allahu i do punëmirët. O besimtarë, Allahu do t'ju provojë me ndalim nga një gjueti që e arrijnë duart dhe shigjetat tuaja, që Allahu ta njohë atë që i frikësohet atij, kur askush nuk e sheh. E kushdo që ta kalojë kufirin, për të ka dënim pikëllues. O besimtarë, mos gjuani duke qenë në ihram. Kushdo që e vret gjahun me paramendim, për dënim duhet të therë si kurban në Qabe një kafshë shtëpiake të ngjashme me kafshën e gjuajtur, sipas vlerësimit të dy njerëzve të drejtë midis jush. Ose të ushqejë disa të varfër për të larë gjynahun, ose të agjërojë në atë masë që ta ndiejë ndëshkimin për gjynahun e bërë. Allahu e fal atë që ka kaluar para ndalimit, ndërsa atë që vepron pas ndalimit, Allahu do ta ndëshkojë. Allahu është i plotfuqishëm dhe i zoti për shpagim. Ju është lejuar gjuetia e detit dhe çdo ushqim nga deti është për t'u kënaqur ju dhe udhëtarët, por ju është ndaluar gjuetia e tokës derisa të gjendeni në ihram. Kijeni frikë Allahun, para të cilit do të tuboheni. Allahu e ka bërë shtëpinë e shenjtë të Qabes, muajin e shenjtë, kurbanin dhe shenjat e tyre vlera të përhershme për njerëzimin, në mënyrë që ju ta dini se Allahu di gjithçka që gjendet në qiej e në tokë dhe se Ai është i gjithëdijshëm për çdo gjë. Ta dini se Allahu është i ashpër në ndëshkim, por njëkohësisht është edhe falës e mëshirëplotë. I dërguari ka për detyrë vetëm t'ju kumtojë shpalljen, por Allahu e di çfarë bëni haptazi e çfarë fshehurazi. Thuaju, nuk barazohet e keqja me të mirën, edhe sikur të habisë bollëku i së keqes. Prandaj, Kijeni frikë Allahun o njerëz me intelekt, me qëllim që të shpëtoni. O besimtarë, mos pyesni për gjëra që sikur t'ju thuheshin haptazi, nuk do t'ju pëlqenin, e nëse do të pyesnit për to kur ju shpallet Kurani, do t'ju bëheshin të qarta. Allahu jua ka falur kërshërinë, se Allahu është falës dhe i butë. Disa njerëz i kanë bërë pyetje të tilla para jush, e pastaj u bënë jobesimtarë. Allahu nuk e përligj as Behirën, as Saibën, as Vesilën, as Hamin, por femohuesit trillojnë gënjeshtra për Allahun, shumica syresh nuk kanë mend. Kur u thuhet, ejani në atë që ka zbritur Allahu dhe ejani te i dërguari. Ata thonë, neve na mjafton rruga që kemi gjetur nga etërit tanë. Edhe pse etërit e tyre nuk kanë ditur asgjë e as nuk kanë qenë në udhën e vërtetë. O besimtarë, ju keni përgjegjësi vetëm për veten tuaj. Ai që është i humbur, nuk mund t'ju dëmtojë nëse jeni në rrugë të drejtë. Tek Allahu do të ktheheni të gjithë e do t'ju lajmërojë për atë që keni punuar. O besimtarë, kur t'ju afrohet vdekja, me rastin e lënies së testamentit, le të dëshmojnë dy të ndershëm prej jush, ose dy të tjerë që nuk janë prej jush, nëse fatkeqësia e vdekjes ju zë ndërsa jeni duke udhëtuar nëpër botë. Mbajini ata pas namazit dhe nëse dyshoni në ndershmërinë e tyre, le të betohen në Allahun duke thënë: Ne nuk do ta shesim betimin me kurrfarë çmimi, edhe nëse është fjala për çfarëdo të afërmi dhe dëshminë që na urdhëron Allahu, nuk do ta fshehim, sepse atëherë do të ishim vërtet keqbërës. Nëse më pas zbulohet se këta të dy dëshmues kanë bërë gjynah, atëherë le të zëvendësohen nga dy të tjerë prej atyre që këta u kanë bërë padrejtësi. Pastaj, dy dëshmitarët e fundit le të betohen në Allahun duke thënë: Pa dyshim, dëshmia jonë është më e drejtë se dëshmia e tyre. Ne nuk gënjejmë, sepse përndryshe do të ishim keqbërës. Kështu, është më e lehtë që ata të bëjnë dëshminë e tyre të saktë ose të frikësohen nëse betimet e tyre do të dalin në kundërshtim me betime të tjera. Frikësojuni Allahut dhe dëgjojeni. Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë njerëzit ngatërrestarë. Një ditë, Allahu do t'i tubojë të dërguarit e do t'u thotë, si ju janë përgjigjur, ata do të thonë, ne s'kemi dijeni, vetëm ti i di të gjitha fshehtësitë. Allahu do të thotë, O Isa, i biri i Merjemes, kujtoje mirësinë time ndaj teje dhe nënës sate, se si të forcova ty me shpirtin e shenjtë Xhebrailin, kështu që ti u predikoje njerëzve kur ishe foshnjë në djep dhe i rritur, se si të mësova librin dhe urtësinë, Teuratin dhe Ungjillin. Se si me vullnetin tim krijoje një figurë shpendi prej balte, pastaj fryje në të dhe ajo bëhej zog me vullnetin tim. Se si me vullnetin tim i shëroje të lindurit të verbër e të lebrosurit. Se si me vullnetin tim i ngjallje të vdekurit. Se si i pengova sulmet e izraelitëve kundër teje, atëherë kur iu solle atyre prova të qarta e mohuesit në radhët e tyre thanë, kjo është vetëm magji e kulluar, dhe se si kur i urdhërova dishepujt, besomëni mua dhe të dërguarit tim, ata u përgjigjën, ne besojmë, prandaj dëshmo se ty të jemi dorëzuar. Kujto kur dishepujt thanë, O Isa, i biri i Merjemes, a mundet Zoti yt të na zbresë një sofër prej qielli? Ai tha, kini frikë Allahun nëse jeni besimtarë të vërtetë. Ne dëshirojmë të hamë nga ajo, thanë ata, me qëllim që të na qetësohen zemrat dhe ta dimë se na ke thënë të vërtetën dhe për atë të jemi dëshmitarë. O Allah, o Zoti ynë, tha Isai, i biri i Merjemes, zbritna një sofër nga qielli që të jetë festë për ne, për të parin dhe të fundmin tonë dhe të jetë mrekulli prej teje dhe na jep mirësi, se ti je dhuruesi më i mirë. Allahu u përgjigj, Unë do t'jua zbres sofrën, por cilindo nga ju që nuk beson pas kësaj, do ta dënoj ashtu siç nuk kam dënuar askënd në botë. Pastaj, Allahu do të thotë në ditën e gjykimit, O Isa, i biri i Merjemes, ti ishe ai që u the njerëzve, adhuromëni mua dhe nënën time si zota, krahas Allahut. Isai do të thotë, qofsh i lartësuar dhe i lavdëruar. Mua nuk më takon të them diçka për të cilën nuk kam aspak të drejtë, po ta kisha thënë ndonjëherë, ti me siguri do ta dije. Ti e di çfarë ka në shpirtin tim, po unë nuk e di çfarë ka në veten tënde. Vetëm ti i di të gjitha të fshehtat. Unë nuk u kam thënë asgjë tjetër përveç asaj që më ke urdhëruar ti. Adhuroni Allahun, Zotin tim dhe Zotin tuaj. Kam qenë dëshmitar për sa kohë që kam jetuar midis tyre dhe që kurse më more mua, vetëm ti ishe mbikëqyrës i tyre. Ti je dëshmitar për çdo gjë. Nëse ti i dënon ata, robërit e tu janë e nëse i fal ata, me të vërtetë, vetëm ti je i plotfuqishmi dhe i urti. Allahu thotë, kjo është dita në të cilën të sinqertëve u sjell dobi sinqeriteti i tyre. Atyre u takojnë kopshtet nëpër të cilat rrjedhin lumenjtë e ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Allahu është i kënaqur me ata dhe ata janë të kënaqur me atë. Kjo është fitorja e madhe. Allahut i takon sundimi i qiejve dhe i tokës dhe gjithçka që ato përmbajnë. Ai është i fuqishëm për çdo gjë.